Ka ardhur momenti që t'i bin maska të gjithë njerëzve. O ti, Po, po, o çfarë ti bëj? që Po qesh. qesh je ti. po. Bëj mirë. Unë jam për Ka qesh. ardhur momenti Po ti je që për qamën. Po, po, për qaj plas. Ti je për qamën. Po ti qesh, qesh edhe qesh. Ka ardhur momenti që do i bin maska të gjithë njerëzve. Kush bën i keqin, kush i Në fakt mirin. as respekt për bukën nuk ke. Po ti po Jo. flisë, mik. Ti po flisë, unë Ti, thongra, e di pse, mbarova. di ku fole ti, di ku Ah, fole ti ja. që është turp që fole. Se the, lojën që bëm, lojën që bëm, ne ishim të futur në lojë seriozisht, the, Ne, ne. e ata le, le më jepi, jepi Ta, më ta, ta. hajt, ngopet se e ka barkun bosh. Po pres makaronat, faleminderit që më S'ke ke bërë. faj, mua. nuk e faj. Po pres makaronat. S'ke faj, se mënyrë Ti ha, se të ngeli buka aty. Po, Do ha, pra, do presësh po edhe ti s'le ti, makaronat. Se nuk le ti, do pres dhe makarona, se i ka Bravo. bërë e vajza. Po, pra, dhe unë po I ka pres. bërë dhe kam respekt për... Po pra, edhe unë pra, ato po pres. Qa, makaronat? Po. Mush është barkun. Po. Se pra të punë ke ardhë. Po tash në këtë moment po, po më ha do ha Po, bukë. i ka Mateo, i kse je shtatu i kos, po i kse i marum. Sa qesharake. Ne do shohim çak për çka ke ardhur ti, se deri tani vetëm diçka kemi pa këtu. Kemi pa që kërkon cigare ta për shtëpi. Vetëm diçka kemi pa deri tani. Jo edhe diçka tjetër. Që ka dhe ky? Për të kërku cigare ti je më i mirë. Po ti për tim që? Ke shumë, Po ke shumë po ti që ka Po ku e di ti që ti ka marrë? Hajde dje. Ku e di ti që ti ka marrë? Di ke mo. Po, se Po, di. Di, se dukesh dukesh fytyrë, dukesh që Ja. Jo, nuk di Qofse që kjo është e fare. pavërtetë, do Nuk dalësh është ti gjë. pa fytyrë. Po, unë do dali pa Po, i pa fytyrë do dalësh. Po dali e vërtetë, Ti do do dalësh dalësh i jashtë pa nga kjo fytyrë. shtëpi. Ti do Del jashtë. dalësh i pa Po ti fytyrë. të vërtetë, del jashtë. Ti Del do jashtë. dalësh A del i jashtë. pa fytyrë. Po, po, unë dali pa fytyrë. A Kaq del ti kam- jashtë, po ti kaq të kam vërtetë. për thënë. Del Se jashtë. vërtet. Kaq kam për Se thënë. vërtet. Florit se s'ka Kaq kam nevojë. për thënë. Dëgjoj, në qoftë se vërtet nuk është se të jep Nuk po drejt. flas me ty këtë, po flas. Jo pra, po në qoftë se vërtet nuk të jep Si të mas drejt. tonit atit. Një përgjigje me të tjetën tonë. Në qoftë në qoftë se keni ardhur takshe, të dy, u mbyllim. Jo fare. Ulën. Fare, unë nuk kem asnjë. Si po na Siç i kam Tak, jo tak ai aleanca.